Zgjate dorën. Poezi nga Alma Mehmeti. Në dy brigje, krahët zgjatur. Zgjate kur nuk preken. Ëndërrimet janë të zgjarta, zemrat tona dehen. Zjarri djegje për vëllon. Buzë e tharë, syri lotuar, për një puthje të padhën, për përqafimin e munguar. Zëri dridhur te ekranit, kokë putur mbi astëk, ky virusi që merr jetë, me vdekjen çdo ditë, flet. Sa do falje të isha pranë, të freskoja ballin e nxehtë, sytë të rëmbur, sa shumë thamë, koka e këputur, pa folur, fletë. Një jetë gjatë në pritje, kjo pritje zjartë më djegë, urej dashurin platonike, mesajet që mi fsheh kë bregë. Unë jam e tëra jotja, i të rimit i s'mund të jesh, Adriatiku në ndan zemrat dhe çdo dëshirë që mund të kesh. Zgjate dorën, rëmbem në gji, të jenë veç e jotja për gjithnjë.